tash 25 vjet jeton me plagët e luftës. Nga beteja që patën në zonën operative të Shalës me ushtrinë serbe, Naim Alaj humbi këmbën, madje ju rrezikua edhe jeta. Alaj në këtë ballafaqim me forcat serbe humbi edhe dy shokë. Donë se ishte vetëm 16 vjeç kur veshi uniformën e ushtrisë shërimtare, dashuria për atë dheu nuk mungoi asnjëherë. Komedi Zhak një herë, gati 20 minuta, ma atë gjësore, edhe ta ne jemë satet një, më të pej ushtarëve, këmë satet një anëm ka një mu për krash, është emri Afrim Hadjiva, më së të arrej, edhe o ka një parë, Ali Baba i kanë thonë, edhe e orë me mundirë në dikëpës, ose be i e në ka marë. Jeta vetëm në një këmbë nuk ishte vetë një vështirësi për Naim Alajn pas përfundimit të luftës. Pas 25 vjetëve në liri, a jeton brenda 20 metrave katror, se bashku me gruan e ti, gjë e cila me kalimin e kohës po bëhet edhe më e rëndë. Sen se du po shtik, që në përshame si të më ka dhonë i banis një dhumë që s'ka mas Balkan, që të po jetoj. E jo vetëm Alaj, në Mitrovic, invalidi luftës mbeti edhe Sami Zena, i cili në vitin 1999 ishte vetëm 18 vjeçar. Por guximi për t'i dalë në mbrojtje vatanit ishte më i madh se frika. Zena ka rrëfyer gëzimin që përjetoi në ditën kur Kosova po shlirohej. Ishte pak dhimbje, pak s'kishëm plagë, ishim s'ku shumë, në shmurë e shumë të vjetë që në ra për këtu. Në gjithë një dhëtë me qenë krenar për ato që këna bo. Donë se Kosova po shlirohej, Mitrovica ende ishte vend i tensionuar. Por ish ushtari UÇK-s thotë se tani pjesa veriore është më mirë se kur. Është konë problem, ku kanë qenë bombat që shu ditë të redëqicite, a i ka qenë si kryminicite në këton. Ka po që ka dosht, ta është ma mirë është shumë. Në luftën e fundit në Kosovë, u vran afër 13.000 njerëz, u dhënuan rreth 25.000 gra e burra dhe ende rezultojnë të zhdukur mbi 1.600 persona.